Cush ishte Alipasha? Cila ishte origina Alipashës? Me kuptohet, me Alipashin janë marrë shumë studiues, shumë personalitete, të të gjithë pushave. Për interesat caktuara politike, letrare, artistike, për vetë natyrën që ai krijoi dhe gjurmët që ai la në tërësi në arealin e Shqipërisë të jugut pa dhe më gjerë akoma. Ka pasur një dilemë të vogël që për ta lidhur Ali Pashën ndoshta dhe me origjinë jo shqiptare, por që është ajo është e konfirmuar, nuk ka nevojë të herë parë që dëgjoj. Po, por në një që është fare kështu diletantizëm, por që në fakt edhe të huaj. Kam dhënë gjerë kastrioti grek. Po. Por që në fakt ai është shqiptar, i lindur në një familje fisnike shqiptare. Fisnike në shkuptim. Në kuptimin e moralit ishin njerëz që i çmonte fati apo ishin me tituj. Jo, me tituj. Për shembull, gjyshi i tij ka qenë Myftari, emër të cilin ai ia vuri pastaj dhe djalit të madh, të parit që lindi, Myftar Pashës. Dhe gjyshi i tij ka qenë general në formacionet në Perandorinë Osmane. Bilej është njeriu që udhëqi operacionet. Pra ka qenë zotrusi një timari, ishte spahi. Po, patjetër, kishte gjithë ato edhe në zonën e Tepelenës, ai ka pasur edhe më gjerë se sa Tepelena, edhe deri në Zagorie, sepse ka dy Zagorie, njerëzit nuk e dallojnë, në Zagoria që është mbi Çajup, që është Zagoria e përbërë nga 10 fshatra shqiptare, por Matan Kufive, në thellësi nga Janina, është një Zagorie tjetër, Zagorohorja i tonë ata tamam, fshatrat e përtej malit, e përkthyer në Shqipë, është kështu, që është me 42-43 fshatra, është e madhe ajo. Të dyja dhe që në mesjet janë ndaluar si të tilla. Nuk do futem në detaje për këto, por për të thënë që kishte timare, kishte prona edhe në rrethin e Tepelenës së sotme, edhe në rrethin e Gjirokastrës deri në Zagorien në pjesën greke të sotme. Ishte një familje e pasur që vinte nga nder fisnike, plus që kishte edhe funksione të pararendësit e tij, të partë e tij, të paktën ndër gjyshi e kemi të konfirmuar. Provohet me dokumentacionin osman, po edhe nga burimet e tjera europiane. Francezët që u interesuan, venecianët që ishin të interesuar, anglisët pashtu, dhe autorët që shkruajtën për këto shpjegojnë që gjyshi ishte Myftari, ishte një general i njohur në Perandorinë Osmane, bile ishte njeriu që drejtoi operacionin për marrjen e Korfuzit në vitet 1700 kur Perandoria Osmane synoi të merrte dhe këto ishuj të cilët ishin në zotrimin venecian. Aty në bas disa beteja është vrahar, dhe si në bas asaja traditës që kishin, njeriu që arriti të thyej dhe të futet deri brenda mureve, në simbol i varej shpata në muret e kështjellës që ai mori. Por aty është vrahar. I djati i tij pastaj ishte Veliu, që ai ka vënë emrin djalit të vogël, dy djemve që kishte, ishte duket që nuk ka qenë në një kështu, ka qenë shëndetlik, ishte me titullin e Beut, por vdiq shpejt. Dhe i la të dy djemtë dhe një vajzë, sepse ai kishte dy vëllezë, kishte Aliu dhe një vajzë ishin, dhe i la të vegjël djalin, domethënë Alipashën edhe Shanishan ose Shanicën që i thon. I la të dy fëmijët, i la të mitur. Për çka, për cilët u muar e jema me rritjen dhe madhimin e tyre. Pra, ishte në trung, ishte me hasbet fjalë në origjinë shqiptare, por që ishte edhe nga ide fisnike. Zakonisht, dyert fisnike në këto teritore dhe në këto anë, për edukimin dhe për madhimin e tyre, vini një tutor të mençur që e merin e paguanin, dhe ishte si thua edhe shkolla, si, jepni mësimet të gjuhës, vëndase ose të huaja, edhe kulturën e përgjithshme, sepse ato kohë, në këto teritore, nuk kishte asë në pashalekun Janinës dhe asë në pashalekun e Shkodrës. Ky ishte në origjinë. Do me thënë, kishte vetëm një motër Alipashës. Një motër Shanis, po, Shanishan. Nëna e Alipashës? Nëna ishte nga Konica. Edhe ishte shqiptare. Besoj e dini, Konica është pak për te i Leskovikut në Kufi. Tani është nën Kufirin në teritorin hartën geografike dhe politike grek, të shtetit grek. Është një vëndbanim tërësisht shqiptar ka qenë, e martuar atje. Dhe pastaj jo ka përballuar mbas vdekjes të shoqit që mbeti e ve, jo ka përballuar një jetë shumë të vështirë.
sepse mendoni është mes jetë dhe bëj objekt, duke qenë edhe familje pasur, bëj objekt i synime dhe i grabitjeve. Pa. Ekonomik, ishte koha e forcës dhe kush arrinte bile ajo shpesh, ja për cilët e tijatin këtë moral të kohës. Aq më tepër duke pasur parasysh që le të themi pushteti i otomanëve në periferitë e perandorisë kishte degraduar, ishte shumë i dobët. Po. Bile edhe ajo ngjarje që i ka ndodhur që shpesh përflitet, përdhunimi i saj nga dy fshatra afër të Pelenës, nga burrat, lidhej pikrisht me këtë, domethënë është e vërtetë? Ajo është e vërtetë. Është e vërtetë. Bile ka një tablo të një piktori britanik shumë të bukur, që të regonë momentin kur ata e kanë bërthyer këtë grua të be, me dy fëmijë të vegjël dhe Aliu, por që ka qenë në moshën që kupton dhe duhet këtë qenë 6 ose 7 vjeç. Kur... Kjo është shpjegon pasaj hakmarjen e tia dhe shfarosin dërni farmase, dhe dërni farmase. Jo, pse dërni farmase? Sepse po të ishte për të hakmarë në e tyre, Aliu mund të me ishte marë shumë shpejt. Ngjarjet e kardiqit dhe e hormovës, lidhet me një gjithë tjetër. Tja u them edhe për të parën, edhe për dytën, se këtë janë dy fshatrat që ju përmendët. Hormova është në një vënd kur aty kalonin një nga rukalimet më të rëzënsishme që lidhë të Bregdetin me thellësinë e teritoreve të Arbris Jugut, që lidhë të Janinën me thellësinë e teritoreve të Labris, Beratin e këto që ishin qendrat zhvilluara, nuk ishin kështu, dhe aty kalon dhe buz Vjosës, po nga Namatan, jo ku kalon tani rruga, ana e Hormovës, dhe nga Namatan e Vjosës, dhe duke qenë në atë kohë u thuheshin vendkalim, rrugkalimeve më të rëndësishme dervene, po. Beshin shpesh, aq më tepër në Ballkan, beshin shpesh kalimi karavanëve bëj objekt i goditjeve dhe i grabitjeve të pasurive. Aq sa në shekullin e 18, gjysmë e dytë, po thua gjithë shekullit 18, 1700-1800, fëritet shpesh në historiografinë e studiuar nga europianët, edhe nga grekut, shekulli jo i turkokratis, i pushtetit Osmanit, i pushtetit turk, po i kleftokratis, i pushteti i hajdutëve, sepse hajdutët kishin në zotërim këtë dhe dilin mbi fuqin që kishte strukturat policore dhe ato ushtarake turke për të kontroluar e për të ruajtur qetësinë. Kjo është një nga meritat e mëdha pastaj që Aliu duke i njohur këto, sepse fillimisht kur mbeti jetim, ai u muar vet me brigandizëm, dhe për shkak të fuqisë që ai arriti, Perandoria Osmane, gjë që e aplikonte, ishte një mënyrë shumë interesante. Ajo, të është, e ndihte dikë nga këto grupe dhe brigandëve të famshëm, por nuk ishin hajdut të rëndom, dhe se na shkon në një kujtemi hajdut, them kujtemi që janë hajdut xhepash. Nuk lidhet me këtë. Jo, ishin bandat të mëdha që ato ishin në pambarësinë greke, ata ishin në gjendje të përballeshin dhe me formacione të ushtarake otomane. Kam statutet, kodet e tyre. Okej, okay, po te kalojmë sepse ky është ky interesion, është interesi Ali Pasha. Atëherë këtë Aliun e mori pastaj ajo nga kështu dhe i tha e propozoi dhe e vuri Dervenxhi, domethënë komandant i policisë rrugore për të vendosur rendin. Dhe këto dy fshatra, ai arriti të kapi krerët në Hormovë, që ishte problemi më kryesor i tyre,